Kryetari i Partisë Demokratike Durres, Ferdinand Xhaferraj, ka denoncuar nëpërmjet një statusi në rrjetin social Facebook gjendjen aktuale të Spitalit Rajonal Durres. Kostot katastrofike të shëndetësisë falas po i ndjejmë çdo ditë kur paguajmë faturat në farmaci, kur marrim me qira aparaturat e oksigjenit dhe kur thërrasim infermierët që na shërbejnë në shtëpi. Mjekët dhe infermierët e raskapitur nga muaj të tërë ngarkesë fizike dhe psikologjike nuk kanë kushtet, mjetet dhe medikamentet e nevojshme për lehtësimin e punës së tyre. Shkruan kryedemokrati Dursak. Duke fokusuar te Spitali Rajonal Durres, ai shpreh se në këtë institucion mungojnë kushtet për të shërbyer pacientëve me COVID-19. Përkatësisht, në Spitalin e Durresit, qyteti i dytë më i madh në vend, gjenden vetëm 12 aparatura për oksigjen, ku vetëm 8 prej tyre janë të mirëfillta dhe 4 të sajuara. Me hapjen të repartit të kujdesit paliativ për të sëmurët me COVID-19, shtohen vetëm 8 bombula oksigjeni. Pra, Spitali i Durresit mund të shërbejë gjithsej 20 personave me COVID-19. Duke rrezikuar edhe të tjerët që kanë nevojë për mjekimin nga sëmundje të tjera. Ndonse kishin 8 muaj për të shtuar kapacitetet, sot gjendemi përpara një kaosi, ku të sëmurët dhe mjekët nuk kanë as infrastrukturën bazike për të lehtësuar trajtimin e rasteve. Këto muaj e kanë bërë edhe më të dukshëm dështimin e Ramës, pasi nuk mund të bësh shëndetësi me PPP dhe nuk mund të luftosh pandeminë me lajmet alternative të RTV-s. Fakti është se Rama u ka vjedhur qytetarëve në nevojë për trajtim dhe mjekëve në shërbim, jo vetëm mundësinë për të përballuar siç duhet pandeminë, por edhe dinjitetin. Përfundon postimi i Zotit Xhaferraj.